Po jemi në fshatin Burino, dhe është një fshat që përtejt mund të kishte shumë burim, po faktikisht, momentalisht, ky fshat sërish nuk ka ujë. Mungesa është e investimeve prej shumë vitesh, me gjitha ta edhe një burim që ishte që e meri nga maqëturishti, sërish a i ka shteruar, dhe pra panor të kipshati po ashtu, nuk ka sërishtu. U munduan me një fond, dikush nga një qeveri turke nuk e di si ishte, apën një pus, po edhe ata nuk e quan dhe në fond, si rëndom në Shqipëri, që nuk, asë një pun nuk përfundoj. Ishte për nuk e diqka në 100 metrëshi, veti në fakt se 25-30 metrë, nuk e shmë të e vum në pun me pak sonde të bashkis, u mundua të kam modifikoni, edhe kjo pati vetëm një muaj ujë, tani sërish ky fshat, që prapoj për sërish se ka fshat i emrin Burimas, sërish nuk ka ujë. Dhe mundohen jo po do të gjejmë fonde të tjera, jo po do të gjejmë sot, sërish ky fshat është po në vend numëro. Neve këtë shqetësim është jo i thoshti, po ka shumë vite, po tani që është periudha e shtrënguar. Qofse do ta shikoni edhe mënyrën se si transportohet uji. Për në shtëpi është domethënë standard. Në 2020. Dhe ti je të sërish kjo gjendje me zetor tash çoj në ujin në shtëpi për të pirë, pa le gjërat e tjera, është për mua është shumë standard. Nuk e di si do t'i vej alli këtë punë, sepse kjo është shumë e bezdisë. E para do doja të falenderoj për ngritjen e këtij shqetësimi. Në fakt ky nuk është vetëm shqetësimi i juaj Erikson, por është shqetësimi gjithë banorëve të Burimasit. Ju e thatë mirë, emri i zonës është Burimas dhe ende e banorët nuk kanë ujë dhe nuk kanë ujë të pishëm. Kjo si pasojë mungesës së investimeve, e mungesës investimeve nga bashkia e Maliqit, Gzim Topçiu, kryetari në hije dhe i emëruar Edi Ramës në bashkinë e Maliqit, të mos bëj show mediatik duke nxjerr rrugë elektorale, po të vi këtu të shërbej kësaj zone dhe të vej në pun ujt me qëllim që banorët kënë ujt pishëm. Sot, më shumë se kur, Burimasi ka nevoj për ujt pishëm. Jemi në 2020 dhe ende banorët nuk kanë ujt të pishëm. Kjo ka të bëj me papërgjëshmërin e kësaj qeveria, kjo ka të bëj me papërgjëshmërin e bashkisë së Maliqit, ku një kryetar bashkie, pa identitet, një kryetar bashkie, i cili ka 30 vite që mban peng zyrën e bashkisë, nuk vjen këtu për të shërbyer banorëve të kësaj zone. Pra ky është realiteti i vërtet i fushës së Korçës, ky është realiteti i vërtet i bashkisë së Maliqit. Jo show mediatik, jo asfalti elektoral, jo rrugët të cilët lehen për gjys dhe përmbytet gjithë fusha e Korçës. Por sot, më shumë se kur, kjo zonë ka nevojë për investim, ka nevojë për investim me qëllim që banorët e Burimasit të kenë ujë të pishëm. Shikoni çfarë mrekulli është. Mrekulli përsa i përket bujqësisë, mrekulli përsa i përket njerëzve të cilët duan punën dhe të investojnë, dhe ende në 2020 këto banor në vend të transportonin me traktor produktet e tyre bujqësore për të shitur, për të pasur një treg sigurt, transportojnë me traktor ujin e pishëm. Rilindja ka marr fund. Ndaj me 25 prill gjithë bashk të japim goditjen përfundimtare të sekti famkeq që ka marr peng jo Maliqin, jo vetëm Korçën, por gjithë Shqipërinë.